الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه Falemderimet, adhurimet dhe ibadetet i takojmë vetëm Allahu Gjeleshanuhu e Gjele Gjelaluhu. Selamet, salavatet dhe përshëndetje tona më të ngrota, më të përzemërta, më të sinqerta ja dedikojmë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokve të ti dhe mbaru meti që ndjekin në rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Ato që Allahu Gjeleshanuhu e udhëzon në udhë të drejt askush në humbje nuk e shpje dot, e nëse dikush e lën vetë vetën e vetë në humbje, askush nuk u udhëzon dot posa Allahut Gjeleshanuhu. Dëshmojmë dhe deklarojmë se ka vetëm një Zot i cili meriton të adhurohet, e po ashtu e dëshmojmë e deklarojmë se Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut Gjeleshanuhu. Gjumatin të ndëruar, e falëndrojmë Zotin e plot fuqishëm e të mshirëshëm për krejt mirat e pa numërta që na ka dhonë. Dhe të njëjtën kohë në këtë kohë gjumas, kur është një qasë dhe një moment, e në të cilin pranohen duat e besimtarve, i lutemi bashkarisht Allahu Gjeleshanu me në dhonë të mirat e kësaj dynjas, dynjas së arshme, me në largue brengat, piklimet, telashet, hidrimet dhe çdo gjë e cila në mërzit e në lodhën këtë dynja, e me në mundësue me qenë prej besimtarve të denjë, të durimtar, deri ditën kur japim llogarika shi Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjeralu. Të gjithë më tani e dini se jemi në kohën apo në muaj në të cilin ka lindur vetë Muhammedi a.s. Ka lindur shëmbëltyra e gjithë njerëzimit. Ka lindur mëj miri i gjithë njerëzimit. Ka lindur aji i cili rënjësisht me lejën Allahu Gjeleshanuhu e Gjele Gjelaluhu ka bon ndryshimin e përhershëm dhe të përjetëshëm në ftyrën e tokës. Ky është Muhammedi a.s. Krijesa më mirë nga e cila neve mund të marim shembull. Andaj, gjithë se cili besimtar, më pakta, minimumi minimumit, në këtë ftyrë të tokës, duhet me njoft historikun e Muhammedit a.s. Porosit e Muhammedit a.s. dhe përfundimisht me qenë zbatus dhe praktikus i kuj i sunetit të Muhammedit a.s. Me i marë hadithot e Muhammedit a.s. se të mërqena edhe me punua me to. Dhe neve sot në ligjratën e sotshme kemi përzgjedhur vetëm njënën prej peripecive, vetëm njënën prej sifateve të Muhammedit a.s. se çfarë raporte ka pas dhe ka ai dhe çfarë lajmëron Allahu Gjeleshanuhu në raport me umetin e tij. Neve sot do të flasim për dhëmbëshurinë e Muhammedit a.s. ndaj umetit të tij. Qysh Muhammedi a.s. e ka ndije dhëmbjen dhe qysh Muhammedi a.s. ka bo dua për umetin e vetë, qysh e ka lutë Zotin. Dhe për këtë gjendje, Allahu Gjeleshanu kryesisht për gjendjen shpirtrore, emocionale, dhe të përullur të pejgamberve dhe profetve të ti, e përshkruan edhe në për Kur'an. E përshkruan gjendjen e Junusit a.s. E përshkruan gjendjen e Jubit a.s. E përshkruan gjendjen e Ibrahimit a.s. dhe gjithë pejgamberve, dhe pikërisht kur vije radha tek Muhammedi a.s. e përshkruan këtë formë gjendjen emocionale në raport me umetin e tij. E Allahu Gjeleshanu thot kështu në suretu Tawbe, ajeti 128 dhe ajeti 129, ju drejtohet të gjithë besimtarve dhe au bon me dijen këtë formë. Thot, tash, ju ka ardhur një i dërguar nga gjiri i juaj. Ati i vjen rënd për vuajtjet tuaja, u a dëshiron të mirën me gjithë zemër që ju të shkoni rrugës së drejtë, dhe është i but e i mëshirëshëm me besimtarët. Allahu Gjeleshanuhu e Gjele Gjeralu në ka të regue se qëtë pejgamber që në ka dërgue neve, qenë ka i dhimbëshëm përshkak të vujtjeve tona, përshkak të telasheve tona, përshkak të brengave tona, përshkak të mërzive tona, përshkak të gazepeve tona, dhe qka po thot? Po thot dhe ati vjenë rënd për vuajtë të tuaja,
ua dëshiron të mirën me gjithë zemër që ju të shkoni rrugës së drejtë. Ua dëshiron të mirën që ju me njekë rrugën e drejtë. Cilën rrugë? Rrugën e të cilën kanë qenë gjithë pejgamberët Allahut. Dhe kjo rrugë është ato në të cilën Gjibrili a.s. ua ka sjellë shpalljen gjithë pejgamberve dhe ka përmbyllë me Muhamedin a.s. Dhe ky është ligji i Zotit në të cilin neve detyrimisht duhet me njekë. Dhe në asnjë formë, dhe në asnjë mënyrë, dhe në asnjë pozicion, mbi ligjin e Zotit nuk duhet me besu asgjë. Dhe Allahu Gjeleshanu vazhdon thot, e nësa ata largohen nga e vërteta thua ju, më mjafton Allahu, e s'ka Zot tjetër përveçti, unë bështetëm të ka i që është Zoti i fronit të madh. E kur njerëzit po largohen prej të vërtetës, sepse kryesisht kur ti ua rekomandon të vërtetën njerëzve, njerëzit fillimisht ose të mohojnë, me qëllim ose pa qëllim. Ndo njëherë, në shumicën e rasteve prej frigës, sepse nuk e njohin të vërtetën. Janë mësuar në errësirë dhe për këtë arsye Allahu Azza wa Jalla herë mas here ka dërguar pejgamber për një kohë dhe një popull caktuar, ndërsa Muhamedi alayhisalatu wasalam e ka dërguar të dhimbshëm për umetin e tij në të gjitha kohrat, deri ditën kur mua nuk do të ekziston as vet koha. Në një rast, pa Muhamedi alayhisalatu wasalam duke qëndruar isha me Gjibrilin alayhisalam. Tha dhe në një moment, tha, u hap qieli, tha dhe s'po zbriste një melek prej qieli. Dhe për çudi, tha Muhamedi a.s., tha, kur e ktheva kokën në krahun tim, e pa Gjibrilin duke u zvogluar. Tha dhe e prita erdh meleku, edhe më tha, o Muhammed, tha zgjith si dëshiron të jetosh ti, dëshiron të jetosh si mbret, me pasuri, pa të munguar pejgamber lloku, pa me t'i largu krejt mundimet dhe përsëri do t'a kesh gjenetin, tha, apo do t'jetosh si njeri modest në mesin e ymetit tëndë. Tha Muhamedi a.s. ktheva kokën nga Gjibrili a.s. dhe ma bëni me kokë Gjibrili a.s. Dhe Muhamedi a.s. zgjodhi për hatër të ymetit të vetë, për hatër me ndije dhimbjen e vetë, bashkarisht me ymetin, gazepët që po i largonë, zgjodhi që të jetoj modest. Nuk zgjodhi të jetoj si Sulejmani a.s., si Davudi a.s., nuk zgjodhi të jetoj si pejgamber tjerë që kanë sundu botën edhe kanë pas në menaxhim, madje edhe gjinët i kanë pas në menaxhim. Mirë po, zgjodhi të jetoj me modesti në mesin e ymetit të vetë. Dha meleka u largu e tha dhe u ktheva nga Gjibrili i thash, o Gjibril, po ti çpate, tha, që u zvoglove kur e paje që u hapë qieli? O Muhammed, kur e pashta që po hapë qieli, dhe kush po zbret në tokë, tha, fillova të friksohem, fillova në një moment ta mendoj fundin. Kjo me lajke që po zbret në tokë, kur s'ka zbrit në tokë? Kur, hiq, Allah Azza wa Jalla veç për ty e ka zbrit në tokë. Tha, kjo është Israfili. Tha, dhe menova se erdh koha mi frun surit, edhe tha, mu me përfundu dyjaja. Tha, dhe ti zgjodhe, tha, me jetu me modesti. Dhe adini kur ka zgjedh, Muhamedi a.s. me jetu me modesti, çfarë sprova ka pasë. Allah Azza wa Jalla, nëse ty ta mërmenja se e godit me një sprov, kujtoje Muhamedin al-Sram, Allah Azza wa Jalla e ka sprovu të gjithë fëmijët sa ka qenë gjallë ja ka marë, edhe djemët edhe vajzat. Edhe sa ka qenë gjallë, Fatimja ishte ende gjallë, e lajmëroj për së gjallë se dhe ajo 6 muaj pas te e ka me vdekur. E sprovoj Allah Azza wa Jalla me hekat e mushrikve që abonin Muhamedin al-Sram. E sprovoj duke e larguar prej një vendin në një vend tjetër dhe për sëri Muhamedin al-Sram bënd të dua për umetin e tij. Dhe njënën prej duave tregon Hazreti Aisha, nëna besimtarve dhe transmetuesja, ndër transmetuesët më të mëdha të haditheve të pejgamberit sa. Tha e pash Muhamedin alayhiselam shumë të disponuat një ditë. Tha po vjen edhe i disponuat. Edhe i tha, o i dërguar i Allahut. Jo si të na gratë që na drejtojnë, o ti njeri. Po o i dërguar i Allahut, o i dashmi jam. Kështu gruaja duhet më drejtu burrit dhe burri gruas anasjatas. O i dashmi jem, o i dashura jeme, o i mira jeme dhe o i miri jem. Tha, lutë Zotin e plot fuqishëm, tha një dua për mu bona, a zeti ashja po i thot. Dhe Muhamedi a.s. ju drejtuar Allahut a.s. o gjel me këto fjal. O Allah, o i mshirëshëm, o mshirëbërs, falja ajshës mëkatët e saja të kaluara dhe ato të ardhshme. Ato të fsheftat
dhe ato të dukshmet. Aisha nga knaqësia që e muar këtë dua, këtë lutje, sepse pejgamberve të Allahut nuk i kthehen lutjet prapë. Tha, aqë shumë qesha, aqë shumë undjeva mirë, dhe aqë shumë isha emocionuar sa që kokën ti me lëshova në prehrin e Muhammedit a.s. Në moment, prej knaqësis madhe që e fitoj lutje në pejgamberit a.s. Edhe pse e kishte burë, tha, elshova kokën time në prehrin e Muhammedit a.s. Dhe Muhammedi a.s. për këtë raste, shumë raste tjera, thot, më i miri prej ush është ai cili sillet më së miri për familjen e vetë. E tha, unë jem më i miri prej ush, sepse sillem me familjen teme më së miri. E jo më ju drejtu gruës, oj ti, oj filon, oj me emnat çuditshëm. Mirë po, bënd të dua. E i tha, oj Ajshe, qështë e kishtë mprenë gruën e vetë, tha, oj Ajshe, a unë djeve mirë për këtë lutje që e bëra për ty? Tha, po, ja, Resulallah. Shumë unë djeva mirë. Vallahi, tha, unë e bëj dua në këtë formë për ummetin të. Paramenone pejgamberi Allahut, Azza wa Jall, a është i vdekur, ti e i gjatë. Ka bo dua për ty, o i ndëruar, ka bo dua për ty duke lutur, o Allah, ummetit tem, falja gjunahet, e dukshme dhe të pa dukshme. Ka bo dua, Allahu Azza wa Jall, që të na i falë gjunah, tek Allahu Azza wa Jall, që të na i falë mëkatet e kaluara edhe të ardhmat. E duaja pejgamberit a kthehet mrapsht? Nuk kthehet mrapsht. Pra mënoj për ty kush është lutur. Ai i cili ka lindur dhe i ka tronditur themelet, rënjësisht i ka çrrenosur themelet e të pavërtetës dhe i ka vendosur themelet e të vërtetës. Ai i cili nuk ka pas trashëgimtar, po ka lutur për trashëgimtarët e tij për ummetin e tij. Ai i cili nuk ka pasur fron, mirë po është lutur për ummetin e tij me pas pasuri. Ai i cili të gjithë me shpirt e me zemrën e ti, i është drejtuar Allahut edhe ditën e gjykimit do tjetë prej atyre që do të kërkojnë prej Allahut Gjeleshanu me na shmangë prej gjehnemit e me na futë në gjennet. O vlazni, kur përmendët emni Muhammedit a.s. dine që nuk është u përmend emni as i shkencëtarit, as i politikanit, as kërkujt, po është duke u përmendur emri ati i cili ka dridhur qiej dhe nëse dikush pyetën, a ka hoqë dikush që ka dalë prej asaj dynjos me na ka dhuk ne? Po, Allah Azza wa Jall ja ka mundësu Muhammedit a.s. Ishte andej dhe sjeli këne për me na tregu të vërtetën. Andaj, sa herë përmendët emri ti, dërgoni salavat në bitan, e thoni Allahumme salli ala Muhammed, dhe kjo shpreje që të son zemrat e juja, mendjet e juja, shpirtrat e juj, dhe definitivisht, përfundimisht, në fund do tjetë ajo në të cilën Allahu Gjeleshanhu ka me na mundësue me qenë prej besimtarve. Dhe përfundimisht, ma jetin kuranor në suretul Ali Imran, do të përfundojmë, thotë Allahu Gjeleshanhu, nëse pretendoni se doni Allahun, atëherë pasom një mua që Allahu t'ju doj dhe t'ju falë gjunat. Allahu është falës i madhë dhe më shirë plot. Kushdo që pretendon se don Allahun Gjeleshanhu, duhet me pasu Muhammedin al-Shatësan. Në dokjen e ti, në sjellit e tia, në tabiatët e tia, në fjalet e tia, dhe në gjdo gjo, kush do që thot e donë Allah. Dhe kush do që thot e du sunetin, dine që kanë mu sprovua me sunet. Kush do që thot e du Allah, dine që kanë mi besu Allah, me besim kanë mi sprovua. Kush thot unë i du e vlatë e mi, Allah i kanë mi sprovua në vlatë e ti. Andaj dashuria më madhështore që mundet në këtë dynja më konë, është ndaj Allahu dhe ndaj Muhammedit a.s. Elusim Allahun Gjeleshanu me na bo prej muslimanve, elusim Allahun Gjeleshanu me na ikzu zemra tona në këtë dunja në arshme, dhe në fund, elusim Allahun Azogjel, me na rinjall në Gjennetul Firdos, afër Muhammedit a.s. dhe elusim Allahun Gjeleshanu me na mundësu me pa dizarin Allahut Azogjel. Ela inna asen el kelami o blegan një dham, kelamullahi melik il aziz il allam, kema kalë Allahu te bareke wa ta'ala fjasin il kelam, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام